Në emisionin Argument Plus kemi të ftuar ministrin e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë Shyqiri Bytyqi për të sqaruar situatën rreth kompenzimit të orëve të humbura gjatë grevës së mësimdhënësve, për çka së bashku kanë nxjerrë kushte të reja. Me ministrin Bytyqi do të flasim edhe për çështje të tjera që e preokupojnë sistemin arsimor në Kosovë. Ministër, mirë se erdhët në studion tonë. Faleminderit për ftesën. Ministër, vendimi i mashtit për kompenzimin e orëve u shpërfell nga zbashku, ata tani kanë nxjerrë edhe kushte të tjera për kompenzimin e orëve, siç janë rritja e pagave të mësimdhënësve nga klasa e parë deri në të pestën, po ashtu edhe rritja e pagave të pedagogëve, psikologëve dhe sekretarëve të shkollave. Si ju përgjigjeni ju këtyre kërkesave dhe çfarë po ndodh në fakt në këtë situatë? Konsideroj që e para vendimi jo nuk ka pas bëj fare me zbashkun, zbashku është involvuar në këtë drejtim. Megjithatë, ne kemi qenë shumë koherent dhe kemi dëshiruar që të gjejmë një zgjidhje sa më të lehtë, sepse flasim për zgjidhje e cila po i prek direkt nxënësit tanë. Dhe kjo është arsye pse ne ju bindëm thirrjes te Parlamenti i Kosovës dhe së Komisionit për Arsimit, i cili na ftoi gjithë palët për të diskutuar dhe për të dalë nga kjo situatë, dhe për cilën ne vërtet ishim shumë të interesuar që të dalim nga kjo situatë. Komisioni parlamentar propozoi disa mundësi të daljes nga kjo situatë, duke kërkuar edhe nga ne që ta ndryshojmë vendimin e formës së kompenzimit të orëve, dhe njëkohësisht që ne pastaj të ulemi bashkë me zbashkut dhe aktorët tjerë të gjejmë një formë tjetër të kompenzimit. Mendoj që zbashku në vend që duhet të reflektojë në këtë idenë të Komisionit Parlamentar dhe gatishmërisë tonë që u shpreh që ne jemi të gatshëm të ulemi me secilin bisedojmë për mënyrën sa më të lehtë të kompenzimit të orës, sepse ishte një propozim nga DK që kishte ardhur dhe ne pastaj këtë propozim të DK-ve kishim qëndruar në një vendim, në një politikë të Ministrisë së Arsimit për të zbatuar nga DK. Tutje në vend të reflektimit, zbashku vazhdon të vendos kushte të reja e para lidhur me çështjen e koeficientit 1.5. Vetë Komisioni për Arsim u zotuar në takimin e përbashkët që ata do të jenë publikisht të zotuar për marrjen e përgjegjësisë në momentin kur lejohen procedurat të fillojnë ndryshimin, gjithsesi amandementimin e ligjit për paga. Pra, publikisht ishte një zotim dhe pothuajse tashmë ky kusht ishte i plotësuar, siç ishte edhe kushti ynë që ne heqëm dorë nga kjo formë e kompenzimit dhe ulëm gjejmë një formë tjetër. Edhe ishte obligimi i zbashkut që të ftoj Këshillin Drejtues dhe pastaj të reflektoj mbi këtë ide e cila u shfaq nga Komisioni Parlamentar. Në vend të reflektimit ata vazhdojnë me kushte të reja, me kërkesa të reja, të cilat nuk përkasin fare me gjendjen për cilën po flasim, sepse ne flasim për kompenzimin e orëve të cilat do të mbyllet në qershor, viti shkollor do të përfundojnë në qershor, edhe gjitha këto kërkesat fare nuk ka të bëjnë me një periudhë që flasim deri në mbyllje të vitit shkollor. Pra nuk kanë koherencë njëra me tjetrën dhe të vendosin kushte, më shumë i bie që ata nuk janë të interesuar që të gjejnë zgjidhje, të jenë pjesë e zgjedhjes, por më shumë janë të interesuar që të bëjnë pengesa të arsyeshme dhe të paarsyeshme. Unë si ministër kam formuar një grup punues për këtë drejtim, i cili ka pas disa takime me zbashkun, ku janë shprehur një herë qëndrimet tona të qarta, se ne jemi për kompenzimin e orëve dhe nuk do të heqim dorë nga kompenzimi i orëve, por jemi të gatshëm për me gjetë çfarë do mënyrë që është më e lehtë dhe nëse ju mendoni që ka zgjidhje më të lehtë. Sa për informacion, ka ardhur nga një propozim nga Komisioni Parlamentar që ditët e festave, të cilat bien gjatë vikendeve dhe të cilat pastaj kompenzohen në ditë pune, të kthehen në ditë mësimi, edhe po ashtu pjesa e fundit e vitit që të jetë 5 ditë siç ka qenë edhe në vendimin tonë, të zbatohet pa njëjtë siç ishte parapar. Edhe pjesë tjera pra të gjenden sipas shkollave të vendosen se si do ta plotësojnë edhe 5 ditëshin tjetër. Pra kjo ishte një ide e ardhur nga Komisioni Parlamentar për të cilën ne prekraham, por jo vetëm atë, ne ishim të gatshëm me çfarë do ide tjetër. Tani ne jemi në një situatë ku ne presim reflektimin deri të hënën të zbashkut pas 2 takimeve që grupi punues ka pas. Të hënën grupi punues ka ftuar një takim të radhës, takimin final, ku do të jenë prezent gjithë drejtorët e DK-ve. Në fakt, Komisioni ka pas paraprakisht një takim me kryesinë, me kolegjiumin e kryesisë DK-ve dhe janë dakorduar që edhe ata janë shumë të interesuar që orët e kompenzohen. Atëherë çfarë po ndodh, pra pse nuk po kompenzohen? Unë mendoj që vendimi final do të jetë të hënën ta kemi këtë takim ku do të janë gjithë drejtorët e DK-ve, kemi thirrur Këshillin e Prindërve, ta ftojmë së bashku të jetë pjesë e takimit.
edhe do të jetë një, të themi, një qasje e re dhe një përfundim i qasjes e kompenzimit të orëve, dhe kjo do të jetë pastaj finale dhe do të mbetet gjykata që të zbatojnë udhëzimin administrativ i cili është në fuqi dhe i cili parashën normativën se sa duhet plotësohet ky normativ. Gjitha gjykatat kanë obligim që ta plotësojnë normativën deri në fundin e vitit. Por përveç pra asaj që është kërkuar rritja e pagës për nxënësit prej klasës parë deri 5 kërkesë shtesë, siç e potencova që kanë shtruar ata, është rritja e pagave të pedagogëve, psikologëve dhe sekretarëve të shkollave. Sa do të ketë mundësi për një rritje të tillë, sepse ata e kanë vënë si kusht që vetëm nëse zbatohen këto kërkesa të tyre mund të kompenzohet një javë më shumë, do të thënë jo 15 ditë të humbura gjatë grevës, por një javë. Këto janë kushtet e zbashku, dërsa realiteti është këtë tjetër. Po me që zbashku po e kushtëzon kompenzimin pikërisht me këto kërkesa. Po nuk mund të kushtëzohet diçka që nuk mund të realizohet aktualisht, sepse kushtëzimi do ta kishte arsyeshmërinë, po që se ky kushtëzim mund të plotësohet në këtë periudhë. Por në këtë periudhë nuk është e mundur fare të diskutohet çështja e ndryshimit të ligjit, pasi që ligji do të jetë diku në dhjetor, nëse ka tetor ose dhjetor në fuqi, dhe që atëherë mundën deputetët të fillojnë iniciativë për ndryshimin e ligjit, ata nuk mund të fillojnë iniciativë për ndryshimin. Shto kësaj që kjo është iniciativë që kanë marrë edhe vetëm mësimdhënësit, nuk është iniciativë që ka ardhur nga zbashku. Mësimdhënësit e nivelit 1-5 kanë marrë para se të merë zbashku iniciativën, kanë pas takime vendimeve të në zbashkut. fakt jo, në nivelin 1-5 janë shumë të interesuar të kompenzojnë orët. Kemi pas domethënë takime direkte me këta mësimdhënës për pas substitutëve mësimdhënësve. Kjo do të ndodhë, ne shpresojmë që në javën e ardhshme për të hënën të mirë një vendim final dhe pastaj i mbetet gjykatave që ta zbatojnë udhëzimin administrativ dhe ne presim nëse zbashku është interesuar të jetë palë e zgjedhjes së problemit apo do të vazhdojnë me pengesat e tyre, të cilat janë vërtet shumë të parasyshme, sepse është marrë mbështetja, edhe nëse është kushti për një pesë është marrë mbështetja publike. Njëjtën gjë kemi theksuar dhe ne si ministri do ta mbështesim parlamentin në ndryshimin e nivelit në për pedagogët e psikologët, kjo është kërkesa ekstra. Mund mos dalën fare. Ne si ministri e përkrahëm çdo ndryshim pozitiv që ka të bëjë qoftë mësimdhënësit, qoftë me pjesë të tjerë të aktorëve që janë brenda sistemit arsimor, sepse ne jemi vetë të interesuar si ministri që sistemi arsimor të ngritet në një standard shumë më të lartë. Por që duhet pa me kohë se sa mund të realizohen këto kërkesa, sa janë reale dhe mos të jenë kërkesa që kushtëzojnë. Kërkesat me kushtëzime nuk konsideroj që nuk janë diçka që mund të jenë pozitive për sistemin arsimor. Zbashku madje ka paralajmëruar përsëri protestë nëse presionin ndaj tyre, siç po konsiderojnë ata vazhdon për kompenzimin e orëve. Po e shohin këtë si presion nga ana e mashtit. Ministria nuk ka asnjë mekanizëm me presion, ministria ka lëshuar një vendim dhe ka gjykaja që ka obligim me zbatu vendimet, nëse quhet presion që duhet mbahen mësim për nxënësit tanë, nuk e di pse ekziston, pse mësimdhënësi pse është profesioni ka që shenjë, nuk ka pas asnjë lloj presioni, mësimdhënësit ka qenë të gatshëm të mbajnë mësim, por ka qenë thjesht një implikim i zbashkut që e ka pengu mbajtjen e mësimit. Më shumë ka qenë presioni i zbashkut se që realisht ka pas presion nga ana dygase, po të kishte pas presion nga ana dygase, sot i kishte pas shumicën e orëve të kompenzuar, sepse punëdhënësit janë direkt dykat dhe kanë mundësi dhe kanë mekanizma të tjerë që ta bëjnë të mundur realizimin qoftë edhe me presion siç po thuhet nga zbashku, por që realisht nuk ka ndodhur dhe nuk presim që ne të ndodhë as në tarmen, por jam i sigurt që nga takimi të anës gjithë mësimdhënësit do të kuptojnë qartë se sa është me rëndësi që të kompenzohen orët për nxënësit dhe do të kemi një kompenzim ashtu siç e meritojnë nxënësit tanë. Vetëm nga takimi që ka pas grupi punues me kryesinë e kolegjiumit të drejtorëve të dyqave, ata na informojnë që ka shumë në shkolla nxënës të klasës parë akoma nuk i kanë përfunduar shkollën dhe nuk i kanë mundësinë që ti përfundojnë nëse nuk do të ketë kompenzim të gjitha orëve të cilat janë humbur. Nëse është i politizuar ky problem, kjo çështje e kompenzimit të orëve, sepse ekspertë të arsimit thonë se mosmarrveshjet pra mes jush dhe zbashkut shpërfaqin haptas ndikimin e qëndrimeve të ndryshme politike në zgjidhjen e këtij problemi. Por nëse zbashku ka implikime politike është një gabim shumë i madh, sepse në shumicën e deklarimeve të tyre ato janë pro depolitizimit të shkollave. Edhe ne kemi filluar me iniciativat e tilla shumë serioze drejt depolitizimit dhe nëse përfaqësues kryesorët e mësimdhënësve janë depolitizuar, mendoj që është një sinjal shumë i mirë për mësimdhënësit që duhet mendojnë këtë drejtim.
Kush mendon se po qëndron prapa zbashkut në këtë këmbgulje? Mund të jetë paragjykim, nuk kam informacione të sakta dhe derisa nuk kam informacione të sakta, nuk kam qef të jap mendimet e paragjykuara, por realisht nëse këta përfaqësues nuk janë duke përfaqësuar vetëm interesin e mësimdhënësve, atëherë mos do të është një gabim i madh i zbashkut, i përfaqësuesve të zbashkut. Gjykata themelore ka hedhë poshtë padinë e zbashkut ndaj mashtit lidhur me vendimin për kompenzimin e orëve, cilin vendim zbashku e ka quajtur të palehtëshëm. Dhe në çfarë faze është ky proces? Realisht, kur është bërë kërkesa nga ana e zbashkut ose padija ndaj ministrit të qeverisë ministrisë, ka qenë kërkesa për pezullimin e vendimit dhe pastaj hudhja poshtë e vendimit si një vendim jo ligjor. Duke parë rëndësinë e kompenzimit të orëve, konsideroj që gjykata ka marrë vendim që mos të pezullohet vendimi, sepse ata kanë qenë sigurt që është një periudhë e shkurtër duhet të kompenzimi i orëve. Kjo është pak një ta quaj një lloj përshkrimi im, sepse nuk e kam këtë informacion, por unë mendoj që kështu ka vepruar gjykata, edhe pastaj ne do të presim edhe vendimin final, vendimin shumë shpejt, që jam shumë i sigurt, sepse ne kemi vepruar mbi bazën e obligimit ligjor që ka Ministria e Arsimit dhe ministri, dhe do ta hudh poshtë edhe padijen e zbashkut. Mirë po, risku që mund të jetë hudhjes poshtë kësaj padije që zbashku pastaj zotohet që po që se do të kemi një vendim gjykate, ne do ta respektojmë, mund të jetë me vonesë, pra mund ndoshta të kemi në kohën kur jemi në pushimet verore, dhe shkot kemi një vendim sepse tani vetëm është mbyll viti. Kjo është ajo që neve na obligon që pra të marrim gjitha masat që së bashku me gjykatë të bëhet kompenzimi i orëve dhe mos të jetë një dëmtim, edhe pse pastaj në fund do të kemi një vendim pozitiv. Edhe ju keni paralajmëruar masa ligjore nëse nuk zbatohet vendimi juaj për kompenzimin e orëve. Keni në plan të bëni ndonjë padi nëse problemi nuk zgjidhet? Unë konsideroj që të hanën do të janë gjitha konkluzionet që do të dalin nga takimi final. Dhe mendoj që nëse do të kemi edhe një vendim të shpejt nga gjykata, atëherë do të na ndihmonte shumë. Dhe pastaj nëse dikush del që pengon edhe vendimin e gjykatës, normalisht drejtoritë komunale janë të obliguar të marrin masa të tjera ligjore. Po ju si ministër? Ne si ministër nuk e kemi obligim zbatimin, sepse ne kemi kërkojmë nga gjykata që të zbatohet vendimi. Dhe në rast se gjykatat nuk munden me zbatu vendimin për shkak që dalin pengesa të caktuara, atëherë gjykatat janë të obliguar që të marrin masa ligjore, nga gjithë personat që e pengojnë zbatimin e vendimit. Paditet zbashku në këtë rast? Mund paditet individualisht në rast se domethënë vazhdojnë me qenë pengesë e realizimit të këtij objektivi dhe të kësaj politike që është ligjore, dhe të cilat pastaj mund të kemi edhe një vendim nga gjykata, një vendim ligjor, padyshim që nëse vazhdohet, që nuk pres që të vazhdohet tutje me pengesat të tilla, atëherë mund pasojnë edhe bashkimet. Ministër, flasim pak edhe për pyetjet parlamentare që janë shtruar sot nga ana e deputetëve që kanë të bëjnë me shqetësimet e tyre në sistemin arsimor. Një ndër to ishte edhe çështja e ngarkesës së nxënësve me librat shkollor, që është edhe ankesë tashmë e ditur edhe nga ana e prindërve. Pastaj ishte edhe çështja e shkollave për fëmijët me nevoja të veçanta si kërkesë e përgjithshme shoqërore. Si i shihni ju zgjidhjen e këtyre problemeve? Fillimisht flasim për barën e rëndë që ju ngarkohen nxënësve me librat shkollor. A është menduar të bëhet ndonjë zgjidhje për ta? Po, zakonisht unë si ministër kam pyetje më shumë të parlamentare sepse është një interesim i mirë nga ana e deputetëve, nga gjithë deputetët. Kishte sot shumë pyetje, në kuadër të këtyre pyetjeve ishte edhe çështja e ngarkesave të çantave që kanë një peshë të madhe, të cilat realisht rrezikojnë të dëmtojnë edhe shëndetin e nxënësve tanë. Pra një çështje që është diskutuar, e ridiskutuar për shumë kohë dhe shumë kohë gjatë, dhe që realisht nuk është bërë asnjë veprim deri më tani. Tashmë ne kemi në plan disa hapa konkret që të eliminohet kjo dobësi dhe këto hapat tona janë bazuar në koherencë. Hapi i parë që na shohim si pozitiv do të jetë viti i ri shkollor 2019-20, që presim të kemi tekstet e reja, që përveç që këto teste do të kenë kujdes veçantë që të kenë cilësi të mirë brenda testeve, do të janë edhe në koherencë me moshën e fëmijëve, që pra mos kemi pesha të tepërta për moshë të caktuar të fëmijëve. Ne presim në gjitha tekstet e reja, pra që janë përfshirë disa klasë, kjo do të jetë një mundësi e mirë për ta eliminuar këtë dobësi. Ndërsa hapi i dytë do të jetë për klasë të cilat nuk do të kemi tekstet të reja në këtë vit, sepse janë disa klasë që është e pamundur këtë vit të kemi, atëherë do të kemi një metodë të orëve blok. Pra nuk do të marrin brenda ditët themi 7 orë dhe të kemi 70 libra brenda çantës, por brenda një dite mund të kemi vetëm 2 lamë për të kemi
3 orë me ditë për një lanë, kjo do të jetë një lehtësim i librave me çantave të cilat do të jetë edhe lehtësim i peshës. Kjo është një zgjidhje e përkohshme, ndërsa zgjidhja e përhershme do të jetë mësimi territor, pra momentin kur ne do t'i krijojmë kushtet për gjitha shkollat kemi mësim territor, atëherë ky problem do të eliminohet sepse librat do të qëndrojnë në shkollë, nuk do të kenë nevojë të barten nga nxënësit, por që kjo na don kohë për të realizuar. Viti i ardhshëm do të jetë disa shkolla me pilot do të filloj mësimi territor, ndërsa për të tjerë gradualisht as do të mund të krijojmë kushte, përfshirë dhe shumë shkolla të reja të cilët kërkojmë ndërtu. Pra ne kur e kemi shprehur gatishmërinë që kemi në Kosovë sistem të mësimit traditor, kemi bërë një analizë paraprakje për të parë se në gjendje dhe objekteve që mund të kthejmë sistemin arsimor në mësimin traditor, dhe na ka rezultuar që na mungon një numër i madh i shkollave dhe pjesë tjera përcjellëse, anekse përcjellëse, të cilat për një periudhë shkurtër është e pamundur të realizohet, për shkak edhe të kostos shumë të lartë që përfshihet, por edhe numrit të madh të shkollave të cilat kanë nevojë të ndërtohet, veçanërisht në dhe që është një projekt afatgjat, sigurisht për ministrin Arsimit, ose mund qeveria në të ardhmen të bëjë një planifikim të përgjithshëm dhe të gjejë një mundësi që në një afat më të shkurtër të zgjidhë ky problem, por ndoshta në ndonjë kredi e buta, apo ndonjë ndarje një vijës buxhetore të veçantë vetëm për të realizuar mësimin territor. Para analiza jonë rezulton që mund të jetë kosto mbi 300 milion euro, që duhet të realizohet gjitha shkollat që të kthehen mësimin në një ndrim, pastaj edhe objekte përcjellëse si janë kuzhinat, pastaj sallat sportive, pa që të kemi edhe aktivitete jashtë-kurrikulare, sepse mësimi territor ka synimin që të kemi edhe aktivitete jashtë-kurrikulare. Por që vërtet është një projekt afatgjat, i cili domosdoshmërisht Kosova duhet të shkojë në atë drejtim. Nëse ne dëshirojmë se cilësia në arsim të jetë në nivelin çfarë gjithë po diskutojmë, është e pamundur të realizohet nëse ne nuk do të kemi një mësim territor. Ju e dini kur janë bërë analizat e bankës votore, që rezulton që themi një nxënësioni ka vitet më pak të shkollimit, edhe pse si vite kalendarike ka barabartë me gjithë fëmijët e tjerë, rezulton edhe orët e shkurta që ne i mbajnë për shkolla. Pra kjo krahasueshmëri është bërë themi mesatarja e orëve që mund të bëhen në një vend është 7 deri në 8 orë, ndërsa tek ne është 3 deri në 4 orë. Po, sepse në shumicën e vendeve të Evropës është shumicën e vendeve të Evropës procesi mësimit traditor, të cilësia normalisht është shumë. Çfarë do ndodh me kurset private që organizojnë mësimdhënësit në lëndë të ndryshme matematik dhe në gjuhën angleze, këto dyja janë më të përhapura? Mendoj që gjitha kurset të cilat janë të palicencuara nuk duhet të zhvillojnë aktivitet. Dhe Ministria e Arsimit, komunat gjithësisht të kohat, edhe pashtu edhe Inspektorati i Arsimit duhet bëjnë punën që të jetë në terren dhe të identifikojë gjithë mësimdhënësit të cilët mund të kryejnë një aktivitet tillë i cili nuk është i licencuar, por nuk kanë drejtë që të kryejnë një aktivitet të tillë. Kur të aplikohet sistemi e tërditor i procesit mësimor, sigurisht që nuk do të ketë nevojë për kurset të këtilla. Padyshim, konsideroj që sistemi tërditor ka shumë të mira. E para do të gjitha obligimet që i kanë fëmijët do t'i kryejnë brenda shkollës, do të jenë shumë të lirë, por për te obligimeve që janë edhe mësimi rregullt edhe mësimi shtesë që ka të bëjë ose me nxënës talent që janë në lanë të caktuara ose nxënës që kanë nevojë shtesë për mësim për orë të caktuara, apo edhe pjesa jashtë-kurrikulare, gjitha këto do të shërbejnë që fëmijët nuk do të kenë nevojë fare që jashtë procesit mësimor pasi të mbyllet dita të ketë nevojë të marrin edhe shtesë dituri sepse është e mjaftueshme një 8 orësh brenda shkollave. Deri ku ka arrit procesi i ribotimit të teksteve të reja shkollore, ministër? Konsideroj që është një proces shumë i rëndësishëm dhe shumë i madh. Pra që po thuaj që një proceset më të rëndësishme në Ministrinë e Arsimit, tash po thuaj se jemi në fazën finale të mbledhjes së pikëve pas vlerësimit të recenzentëve që kanë bërë edhe për nivelin e publikimit dytë, për nivelin 2.7.11, ka qenë publikimi i dytë. Janë duke i grumbulluar, po jena dhe besoj dikun me datën 23, planifikojmë 23 prill, që ti kemi informacionet, pa të dim se cilat shtëpi botuese janë fitues të këtyre librave, pastaj ne do t'i publikojmë komplet procesin që nga fillimi se si ka shkuar, pra nga themelimi i kepshtit dhe nga procesi i shpalljes publike për thirrje për tekstet e reja, rishikimi që është bërë nga ana e recenzentëve, forma se si është bërë, kostoja sa ka kushtuar sepse ka qenë një temë shumë e diskutueshme në për sa dihet praktikisht. Aktualisht nuk e di saktësisht, por ajo çka ne kemi bërë, jemi munduar që ta minimizojmë kostot. Kjo ka qenë arsyeja e shkurjes në Shqipëri, janë që u bërë në media, sepse recenzentët kanë pasur një obligim me kontratën të Ministrisë së Arsimit dhe nuk janë paguar me ditje për këta recenzent, dhe kosta e më e lirë ka dalë në Shqipëri se sa brenda në Kosovë, për shkak që hotelet në Shqipëri
janë shumë të lira se sa në Kosovë. Shto kësaj ambienti keni kushtuar rëndësi akomodimit këtë rast? Padyshim, sepse në dhomat e tyre recenzentët kanë pas të punojnë, për shkak që me ikë implikime o ndikime një recenzenti ndaj një recenzenti tjetër, se cili ka punuar në dhomat e tyre, vetëm në kohën e dregës kanë pas mundësi të bisedojnë dhe të shkëmbejnë ndonjë provojë ose ndonjë mundësi. Konsideroj që kemi krijuar kushtet e mira sepse flasim për një proces shumë të rëndësishëm dhe për një proces që recenzentët e marrin një përgjegjësi shumë të madhe, sepse ata janë që do ta japin dritën e gjelbërt se një tekst shkollor a mund të përdoret nga nxënësit tanë apo jo. Në 23 prill, pas publikimit tonë, ne do të japim një mundësi shtëpive botuese gjithsesi autorëve që të përmirësojnë ndoshta ndonjë gabim apo ndonjë çështje që është nxjerrë nga recenzentët për librat që do të jenë fitues, edhe pastaj pas përmirësimit të tyre do të fillojnë edhe botimi të tyre dhe në vitin e ardhshëm shkollor 2019-20 do të jenë të gatshëm për nxënësit tanë. Do të thonë do të jenë të gatshme librat e reja. Shumica e librave janë disa klase akoma nuk janë në këtë vit për shkak që kurrikula është pilot, por në shumicën e klasëve do të kemi tekstet e reja. Dhe sa përafërsisht do të jetë kostoja e ribotimit? Ndoshta keni bërë një përllogaritje të përafërt, ministër? Nëse flasim si libra në tërësi, është kostoja pothuajse presin të qenë kostoja e njëjtë siç ka qenë edhe vitet e kaluara, pra diku mund të jetë 7 milion euro, një si tërësi që Ministria i blej librat falas, i dhuron librat falas për gjitha shkollat, ndërsa si kosto shtesë që mund të jetë themi shpenzimet që kanë ndodhur për recenzentët, shpenzimet që kanë ndodhur për anëtarët e kepshtit që kanë luajtur një rol shumë të rëndësishëm, ne do t'i publikojmë aktualisht nuk i kam informatat e sakta se sa mund të jetë kjo kosto, por ajo që mund të mësonte është një kosto shumë e ulët se sa që ajo që është prezantuar nga mediat. Dhe a dihen përafërsisht shtëpitë botuese? Kanë konkuruar shumë shtëpi botuese. Ka pas shumë spekulime se pikërisht këtë problemi zvarritjes botimit të librave është çështja e konkurrencës mes shtëpive botuese, se kush do t'i shtyp këto libra. Nuk e di nga janë këto informacione, por nuk konsideroj që kjo nuk qëndron nëse flasim për tekstet e reja, sepse është dash periudhë, është dash kohë, është dash formë, kjo ka qenë plani jonë, domethënë na jena brenda planit dinamik që është përcaktuar nga kepshti, dhe ka pas një numër të madh të shtëpive botuese që kanë konkuruar me librat e tyre, me tekstet e tyre. Ndoshta për ndonjë klasë ka pas shumë shtëpi botuese, për klasë caktuara ka pas më pak, kemi pas raste sipas informacioneve që në një land të caktuar ka pas vetëm një shtëpi botuese, kemi pas raste ku s'ka kalu fare sipas informacioneve që ne i kemi të pjesa e parë, flas gjithmonë që kanë përfunduar punën e recenzentëve, sepse ju e dini që kemi pas 2 publikime. Edhe cilat janë shtëpitë fituese akoma nuk i kemi publikuar, akoma nuk i dimi edhe ne, sepse janë duke u mbledhur, po ka qenë një sistem shumë i mbyllur. Pra, kepshti, antarët e komisionit fare nuk i dinë as cilat janë shtëpitë botuese sepse të koduara, se cila shtëpi botuese e ka një kod, dhe as recenzenti dhe as antarët e kepshtit nuk e dinë se për cilën shtëpi botuese bëhet fjalë, siç nuk e dimë edhe për cilët recenzent bëhet fjalë. Edhe recenzenti e ka një kod, e ka një numër dhe vetëm me shifër identifikohet. Dhe pasi të përfundojnë i tërë procesi, kur të mblidhen poena, të dihen se themi X libra me një kod ka dalë fitues, atëherë nxirren dhe publikohen se ky kod çan ka kësaj shtëpi botuese dhe recenzentët me këta kode janë këta recenzent. Kjo ndodh vetëm pasi që të finalizohet procesi dhe absolutisht nuk mund ndodhet para procesit. Kjo është edhe një arsye pse ne i kemi mbajtur pra rishikimin, vlerësimin e teksteve të reja nga recenzentët e Shqipërisë, pse kemi dashur të kemi të izoluar recenzentët të jenë sa më larg shtëpive botuese dhe ndikimeve të cilat mund të jenë të ndryshme. Dhe sigurisht me tekstet e reja do të kalohen të gjitha paqartësitë, të gjitha pasaktësitë që kanë ekzistuar në librat shkollor deri tani siç i kemi pa, zoti ministër, edhe gjusore, edhe përmbajtësore, edhe faktike. Ne presim të kemi libra cilësor. Presim që librat mos përmbajnë gabimet çfarë kanë qenë në të kaluarën. Pra, kushtimisht kanë qenë 3 kushte kryesore që duhet të plotësohen dhe cilën recenzentët e kanë obligim të rishikojnë me saktësi sa plotësohen këto kritere. E para që të kemi libra cilësor në përputhje të plotë me kurrikulat, të cilat i kemi kurrikulat e reja në fuqi, të jenë libra me standarde ndërkombëtare, pra çfarë sot përdoren në shumicën e vendeve të zhvilluara, ka qenë kushtet e dyta dhe e treta ka qenë gjëra që janë diskutuar shumë të kaluar për mos kemi fjalë diskriminuese, fjalë fyese për kategoritë e veçanta, kategoritë e ndryshme brenda librave. Pra këto janë gjëra të cilat nuk duhet të përmbajnë. Ka qenë të theksuara sidomos
çështjet gjinore në libra. Padyshim, kemi pas diskriminime të ndryshme, qoftë gjinore, akoma më keq kemi pas diskriminime të kategorive të veçanta që për neve vërtet janë kategori shumë e veçanta, dëshirojmë të respektojmë ne në maksimum, edhe shpresoj që këto libra nuk do të përmbajnë me këto gjëra, por përgjithësi do ta mbajnë recenzentët, ata që cilët e kanë vlerësuar, sepse kemi një numër për një libër, një numër deri në 5 recenzent, duke filluar nga profesori i Landës, pastaj mësimdhënësi, kemi psikologin, pra jemi munduar që t'i përfshim gjithë recenzentët që ta bëjmë një vlerësim sa më të mirë të librit dhe librit tjetër cilësor. Ministër, kur jemi te kategoritë e veçanta, domethënë te fëmijët me nevoja të veçanta, në Kosovë mungon një sistem i mirëfillt për ta. Kur mund të pritet që edhe këta fëmijë të integrohen në sistemet përkatëse adekuate për ta? Tash freke patëm ditën e autizmit, ditën ndërkombëtare të autizmit dhe pati ankesa të jashtëzakonshme nga ana e prindërve për mungesën e trajtimit të tyre të veçantë. Çfarë do të ndodh? A ka ndonjë plan shtetëror për sistemimin e tyre në për shkollat adekuate përkatëse për cilat ju përgjigjen nevojave dhe kërkesave të tyre? Në nërë tashme, të si shtet kemi një strategji për personet me nevoja të veçanta, në veçanti Ministri Arsimit ka në kurikull dhe planet e vetat të veçanta për t'i trajtuar në mënyrë sa më të mirë gjitha kategoritë, por përfshirë edhe kategoritë e veçanta që t'jenë pjesë e parabartë dhe të krijojnë mundësitë parabarta të edukimit dhe të arsimimit. Dhe në këtë drejtim, vërtet jemi duke bërë një punë të madhe, pavarësisht që nuk kemi ato ku dëshirojmë të jemi. Nuk është lehtë që me njerë të zgjidhim gjitha problemet, sepse janë problemet që janë grumbulluar për një periudhë shumë të gjatë dhe nuk kanë gjetë zgjidhje. Tani jemi në një fazë shumë të mirë dhe i trajtojmë shumë më mirë se që ka qenë e kaluara. E para ne tashme këtë vit 2019 kemi arritur që të kemi 100 asistentë shtesë në për shkollat të integruara, sepse synimi i Ministrisë së Arsimit është të gjithë nxënësit me aftësi të veçanta të jenë në pjesën e shkollave të integruara. Për ashtu kategoritë të cilat mund të jenë me dëmtime shumë serioze, shumë të rënda, të cilat nuk mund të përbalojnë në pjesën e shkollave të rregullta, pa të integruara, atëherë i bie që këta vazhdojnë në shkollat që kemi qendrat burimore, kemi disa shkolla speciale. Kemi shkolla speciale, po disa shkolla me si qendra burimore. Po që nuk i plotësojnë kushtet, ministër, kushtet përkatëse. Jo, vërtet bëjmë real në këto qendra burimore, kush ka pas rastin me i vizitu, janë qendra që i plotësojnë jashtëzakonisht kushtet mirë. Kemi një përkrahje të shumë donatorëve ndërkombëtar që na ndihmojnë dhe është kënaqësi me pasë si mi mbarë këto objekte dhe pastaj edhe angazhimi i mësimdhënësve që bëhet me këtë kategori, sepse flasim për kategorinë e cila vërtet ka dëmtime shumë serioze. Ndërsa ndoshta për kujdesi ka qenë shumë më i vogël tek pjesa e kategorive të veçanta që kanë qenë në shkollat e integruara, sepse kemi pas një numër shumë të vogël të asistentëve në ndihmës të mësimdhënësve. Pra me vitin 2019 do të kemi 100 asistentë shtesë deri me tani. A do të jenë të mjaftueshëm për të? Jo, nuk janë mjaftueshëm, nuk do të jenë mjaftueshëm. Pra deri me tani kemi pas 83. Në këtë vit do të jenë 100 shtesë. Ne kemi planifikuar në shpenzimet e afatmesme, në kornizën e afatmesme të shpenzimeve. Në çdo vit kemi nga 100 asistentë shtesë, pra për 3 vite do të jenë edhe 300 tjerë, pra gjithsej do të shkojnë numri dikun rreth 483 asistentë për 3 vitet e ardhshme, që do të jetë një numër shumë më i mirë se sa që kemi shumë në përgjithësi shumë të lartë, më mirë se sa që është sot situata. Po ashtu do kemi edhe nga 25 asistentë shtesë në qendrat burimore, pra aty ku kemi fëmijë të cilët janë vërtet me dëmtime të mëdha. Pra gradualisht po tentojmë që të plotësojmë kushtet edhe këtyre kategorive, por që na don kohë sepse është e pamundur që të përgatitim më shpejt asistentët. Pra 100 që është maksimumi që menda një viti ne mund t'i përgatitim. Pra nuk është çështje vetëm e punësimit, por është çështje e përgatitjes, sepse këta asistentë dojnë trajnim, dojnë certifikim, sepse kanë nevojë për një certifikim special për të qenë asistent për fëmijët me nevoja të veçanta, dhe pastaj duhet të krijohet mundësia e punësimit. A është në plan që të bëhet një institucion i veçantë enkas për fëmijët me autizëm, ministër, cilët kanë nevojë për përkujdesje 24 orë? Mendoj që kjo duhet shikohet, do të jetë një mundësi, mirë po aty kur ne do të kemi mundësi të integrojmë në shkollat e rregullta, të gjithë fëmijët do të jenë të rregulluar në shkollat e rregullta. Vetëm për pjesën e cila është e pamundur të integrohen, atëherë do të kjo kategori patjetër ne kemi edhe qendra që kemi shërbime 24 orë. Do të kemi në Pe është qendra që ka shërbim 24 orë për fëmijët që janë të vegjël. Nga ana e prindërve që nuk i plotësojnë kushtet. Por gjithmonë ankesat janë të arsyeshme,
gjithmonë ka nevojë të kemi kushte shumë më të mira se që kemi aktualisht, edhe gjithmonë është përpjekje e vazhdueshme që të kemi kushte shumë më të mira. Dhe mendoj që për çdo vit është një kujdes goxha i veçantë që i bëhet kësaj kategorie. Ministër, të flasim pak edhe për testin PISA, i cili pritet të shpallet në dhjetor. Tash mashti faktikisht ka marrë pjesë në takimin e bordit drejtues të programit për vlerësimin ndërkombëtar të nxënësve PISA që është mbajtur në Australi. Cilat janë pritjet për këtë vit për testin PISA? A ka gjasa që Kosova të ngritet më lart, shumë më lart nga aty ku ka qenë vitin 2015, gati kreti fund? Dëshira do ishte që të them do të ngritet shumë më lart, por nuk jam optimist që do të ngritem shumë më lart. Por që aty do të kemi ngritje si vend, nuk kam dyshim fare. Por do të kemi rezultate shumë më të mira se që i kemi pasur në vitin 2015. Dhe këta e bazojnë në faktin e përgatitjes që ne i kemi bërë për testin PISA 2018. Realisht kur kemi ardhur në ministri, e kemi gjetë ministrin shumë të paprigatitur për mbajtjen e testit vitin 2018. Një komision i testit PISA që s'ka qenë fare aktiv, asnjë takim nuk e ka mbajtur. Dhe ne kemi qenë në farë mënyrë ka qenë inekzistent komisioni. Ne kemi marrë masa që me ta kemi një komision aktiv, cili ka pas bërë një plan dinamik shumë të madh, dhe që është bërë një punë e jashtëzakonshme deri në mbajtjen e testit PISA. Për një periudhë shkurt, themi diku 3 deri në 4 muaj, janë bërë gjitha aktivitetet, janë informuar gjitha shkollat, gjitha dykohat, për te shkolla dykahave është mbajtur mësim shtesë me nxënësit që do të nënshtrohen testit PISA. Fillimisht kemi filluar me gjitha shkollat e kësaj kategorie, kësaj moshe. Pastaj kur kemi marrë informacione se cilat shkolla janë, kemi punuar vetëm me shkollat të cilat janë. Dhe me gjitha, ne si ministri bashkë me dykohat dhe me drejtorët, kemi arritë që t'i informojmë se cilin nxënës një për një i kemi dërguar edhe fletueshka në dorë, ku kemi biseduar me nxënës, kemi arritur që nxënësit ta bindum për rëndësinë e testit PISA, se ai nxënës nuk po e përfaqëson veten, por e përfaqëson shtetin, dhe vërtet ka qenë një organizim anëtës. Kemi krijuar edhe kushte që kanë munguar elementarin 2018, s'ka pas ujë, s'ka pas ushqim, orët kanë qenë gjatra për një nxënës, në 2015 shumica e nxënësve kanë shuar shumë më herët testin sa që është e paraparë, nuk e kanë plotësuar pra deri në fund, ndërsa në vitin 2018 gjithë fëmijët e kanë përfunduar testin, kanë qëndruar deri në fund të kohës së paraparë, dhe mbi bazën e këtij organizimi dhe pjesëmarrjet që ka qenë diku 95% pjesëmarrja e nxënësve që kanë qenë të përzgjedhur për testin PISA, na bën që të jemi optimist dhe të presim rezultate më të mira se që kanë qenë në vitin 2015. A mund të ketë një test paraprak për ta, para se të nënshtrohen testit PISA? Po, ka pas tentime, janë bërë disa përpjekje dhe ne kemi bërë në fakt. Në këtë periudhën 4 mujore ne kemi bërë 2 teste. Pra një test provuese kemi bërë testin e parë që janë përfshirë gjitha shkollat, ndërsa testin e dytë provuese kemi bërë vetëm shkollat të cilat janë qenë të përzgjedhura nga PISA ndërkombëtare. Sa janë inkurajuese rezultatet që keni nxjerrë? Dalin shumë të mira se që kanë qenë në 2015, dhe kjo na bën neve shumë optimist që ne do të kemi rezultate më të mira, por nuk është përfundimi këtu, nuk është vetëm një test PISA që gjithçka duhet na tregoj se ku jemi. E para duhet të kemi qartë, testi PISA nuk mat shumë njohurinë e fëmijëve tanë, shumë a shumë e vlerëson sistemin arsimor të vendit, dhe mbi bazën e këtij vlerësimi shifen dobësitë e sistemit, jo të nxënësve. Dhe konsiderojmë ato dobësitë të cilat kanë dalë gjatë vitit. Rezultati i nxënësve është pasqyrim i sistemit. Po pra, domethënë nuk flasim për aftësitë e nxënësve, por flasim për dobësitë e sistemit arsimor. Në 2015 kanë dalë shumë dobësi që janë identifikuar dhe pastaj që janë marrë masa që të eliminohen këto dobësime në sistemit. Tash ne po vazhdojmë po me të njëjtën rrugë që pra ato dobësi që janë identifikuar në 2015 të eliminojmë vazhdimisht duke mbitur cilësinë në shkollat tona, duke kthyer mësimin nga metoda klasike që ka qenë pika më dopt e nxjerrjes së testit PISA vitin 2015 në metoda moderne ku do të dominon pra mendimi kritik, ajo që është pretur pra një mangësi e madhe të nxënësit tanë. Kjo gradualisht do të eliminohet, por që na duhet një trajtim i vazhdueshëm mësimdhënësve, vazhdim në zhvillimin e karrierës trajnimit të vazhdueshme që të kemi pastaj të gatshëm si mësimdhënësit me metodat e reja të arrijnë për ta eliminuar dobësinë e sistemit arsimor që ne kemi pas. Po, do të ketë edhe një test ndërkombëtar në matematikë tashme 23 prill apo jo? Po, është TIMSS për të parë bëhet në Kosovë. Kjo prapë është një kategori që është përzgjedhur nga TIMSS ndërkombëtar, edhe presim që të shohim ku jemi me matematikë, pra si sistem arsimor në Kosovë, që besoj që prapë mund të dalin ndonjë informacion i saktë se çka duhet ndryshojmë në sistemin arsimor.
Po. Ministrë, do të flasim pak edhe për çështjen e agjencisë apo funksionimin e agjencisë Kosovës për akreditim. Qeveria tashmë ka miratu koncept dokumentin për pavarësinë e plot funksionimit të agjencisë për akreditime. Si do të rregullohet kjo fushë? Por si që dini, ne kemi qenë shumë të interesuar dhe kemi vizituar që do të bëjmë maksimumën që agjencioni kosovar i akreditimit jetë shumë i pambarur dhe ta luaj një rol shumë të rëndësishëm në cilësinë e arsimit të lartë në Kosovë dhe këtë tashmë po jetësojmë për çdo ditë. Së ne kemi pas ndërtuar infrastrukturën ligjore me aktin e ligjore, kur kemi rregulluar mjaft mirë se si duhet të krijohet agjencioni, se si duhet të emërohen anëtarët e Këshillit shtetëror të cilësisë dhe deri edhe të shkarkimit të tyre, pra që mos të jetë një shkarkim i papritur siç na ka ndodhur në të kaluarën. Gjithashtu kemi vendosur edhe rregulla të tjera të cilat mundsojnë që të funksionojnë në mënyrë shumë të pavarur dhe vendimet e Këshillit Shtetëror të Cilësisë gjithsesi të agjencionit të akreditimit të janë vendimet e pavarura. Tashmë këta që e kishim me aktin e ligjore, po e kthejmë në ligj, që tashmë është miratuar pra siç e thatë edhe ju koncept dokumenti. Grupi punues do të fillojë shumë shpejt për draftimin e ligjit dhe besoj se me anë të këtij ligji ne do ta kemi një agjencion shumë të fuqishëm, një agjencion shumë të pambarur dhe mbi të gjitha një agjencion që do t'i funksionalizoj edhe shumë departamente brenda agjencionit që janë shumë me rëndësi. Një ndërto është flasëm për monitorimin e vazhdueshëm të institucioneve të arsimit të lartë, sepse deri me tash kryesisht kemi pas akreditim të programe ose monitorim nga larg, por nuk kemi pas monitorim të brendshëm ose monitorim të vazhdueshëm dhe mendoj që me ligjin e ri do të hapet mundësia që brenda agjencionit kemi edhe këtë departament të rëndësishëm që të lunte një rol çfarë i takon agjencionit dhe do të ndikojnë direkt në ngritjen e cilësisë në arsimin e lartë. Agjencioni po kalon një fazë të rëndësishme. E para kemi rivlerësimin e enkës, që tashmë ka përfunduar intervistat me gjitha aktorët përfshi agjencionin, ministrin e arsimit dhe aktorët tjerë të institucioneve e arsimit të lartë. Dhe po presim se çfarë vlerësimi do të na del nga enka, që ne jemi optimist se me hapat të cilat i kemi marrë, qoftë me ligjin, me koncept dokumente për pavarësinë e agjencionit dhe qoftë me procedurat që ne i kemi kriju për me rujt pavarësinë e agjencionit dhe funksionimit e agjencionit, ne do të vazhdojmë të jemi anëtarë të enkës dhe do të rikthehemi në HR. Ministër, mbyllja e disa programeve në institucionet arsimit të lartë është kundërshtuar nga ana e disa rektorëve të Universitetit të Prishtinës. Ata kanë thënë se janë përdorur standarde të dyfishta në procesin e akreditimit. Si ju përgjigjeni këtyre ankesave të tyre? Ata kanë kërkuar edhe shkarkimin e juaj, madje edhe të anëtarëve të agjencisë së akreditimit. Mendoj që ne i kemi përgjigj ashtu siç na thot ligji dhe siç duhet i përgjigjemi. Vendimet e Këshillit Shtetëror të Cilësisë janë vendime të pambarura dhe nuk kanë asnjë lloj ndikimi nga ministria, dhe për cilën ne kemi thënë përveç që janë të pambarura ne nuk ndikojmë fare në vendime. E mbajmë përgjegjësi vetë agjencioni dhe Këshilli nëse kanë marrë vendimet e drejta apo jo. Ne kemi qenë të bindur që vendimet e Këshillit Shtetëror të Cilësisë janë të drejta. Pas gjumes e madhe që është bërë, sidomos nga universitetet publike, janë ulë, kanë biseduar me anëtarët e Këshillit Shtetëror të Cilësisë dhe anëtarët e Këshillit Shtetëror të Cilësisë duke parë gjendjen jo të mirë të universiteteve, ja kanë dhënë edhe një mundësi të dytë, pra që të ankohen ashtu siç parashë ligji dhe jo të dalë publikisht me deklarata që nuk i përkat fare institucioneve të arsimit të lartë, që të bëjnë ankesë dhe të bëjnë një renditje të profesorëve në programe të cilat nuk kanë qenë të akredituara. Dhe tashmë janë duke vazhduar procedurat. Gjitha universitetet që kanë bërë një rirenditje të profesorëve, ato ku ka mungu profesori rregull e ka pasur një program tjetër, kanë dhënë mundësi ta lëvizin profesorin në mënyrë që të akreditohet ky program, pa që i është dhënë një mesazh i qartë çdo institucioni të arsimit të lartë që nuk do të tolerohet asnjë institucion që të akreditohen programe të cilat nuk i plotësojnë kushtet sipas procedurave dhe udhëzimeve administrative të cilat janë në fuqi. Pra kjo është një mesazh që tashmë agjencioni është gardiani i mbrojtjes së cilësisë në institucionet e arsimit të lartë të Kosovës, sepse është një obligim i agjencionit për të krijuar standarde të larta studentëve tanë të cilët studiojnë në këto institucione. A keni kontakte me këta rektorë që kanë bërë ankesë ndaj jush, sepse patën thënë që ka gjasa të ngrihen raportet të mos komunikojnë me ju, për shkak të pakënaqësive që kanë shpreh pikërisht me çështjen e akreditimit. Ata s'parin e ngritën bashkëpunim me agjencionin e akreditimit, sepse ato ishte baza, nuk ishte Ministria e Arsimit. Tashmë vazhdon bashkëpunimi me agjencionin e akreditimit, gjitha institucionet kanë çuar ankesa ato kur kanë patur arsyeshme
Agencioni është treguar tolerant, që të bëmë real, kanë bërë tolerancën vetë agencioni që tipet kjo mundësi, që edhe ne si ministri nuk jemi kundër, ne jemi kundër që mos të akreditohen programe të cilët nuk i plotësojnë kriteret, por që të gjatë një mundësi për të akredituar programet dhe për të plotësuar kriteret, ne gjithmonë jemi pro kësaj. Në vazhdim e kësaj edhe ne si ministri vazhdojmë me pas bashkëpunim me gjitha institucionet, ka qenë një periudhë shumë e shkurtër e atij themi reflektimet negativ që e kishin barësit të institucionet, jo institucionet, po barësit të këtyre institucionet, por që tash zëri që është të i kalu kjo dhe po vazhdohet ashtu si parashe ligjet të udhëzimit në fuqi. Ministër, a janë të politizuara bordet e universiteteve publike, sepse ka pas një ankesë pikërisht nga ana e Gjavit Regja nga Agjencia për Akreditim se çështja e politizimit të këtyre bordeve është një nga shqetësimet e mëdha të mashtit. Tani të thuhet mashtit është pak një paragjykim, po që themi a kemi politizim që duhet bëni realisht ko vështirë që të eliminojmë gjithë ndikimet politike që mund të jenë tek anëtarët e bordit. Jo vetëm nga ana e ministrisë, sepse këtu bëhet shpesh diskutim nga ana e ministrisë pa pjesën e bordit që e mbron ministria. Që të bëmi real shpesh me pak ne e mbrojmë anëtarët e bordit që janë politikë, që sa vetë që vinë nga universiteti. Pa duhet i shohim pas parin profesorët të cilët vinë nga universitetet që gjithmonë numri i tyre është shumë më i madh se sa numri që e mbron ministria në gjitha universitetet, ata janë politizuar. Pra kemi një lloj ndikimi politik, pavarësisht angazhimit tonë, tentativës tonë që ta minimizojmë ndikimet politike. Mendoj që themi në Universitetin e Prishtinës, që është universiteti kyç, ne kemi bërë një hap shumë pozitiv dhe për herë të parë janë emëruar njerëz pa ndikime politike, njerëz të pavarur dhe të cilat e kanë një background shumë pozitive në menaxhimin dhe në karrierën e tyre. Kur do të heqë dorë politika nga institucionet arsimore në Kosovë? A ka gjasa të bëhet kjo, minister? Sa më shpejt sepse në çdo porët të sistemit arsimor ka ndikime politike tu nis nga emërimi i drejtorëve, drejtorive të arsimit nëpër komuna, varësisht prej partive të cilat fitojnë në atë komunë. Kjo a do të evitohet? Ne e kemi shpallë një angazhim të veçantë që shkojmë drejt depolitizimit, sidomos të sistemit parauniversitar, por edhe të arsimit lartë, por që nuk është e lehtë, ne kemi qenë të vetëdijshëm edhe kur e kemi marrë iniciativë. Mirë, po angazhimi jonë nuk do të ndalet vazhdimisht që të vijmë deri në një moment kur politizimi në shkollat jetë minimal, se temi zero do të jetë shumë vështirë. Ajo të cilën po jemi në finalizim është udhëzimi administrativ i zgjedhjes së drejtorëve që mënyrën se si ne kemi parapar në këtë udhëzim administrativ do të jetë një ndikim shumë minimal, jo vetëm i politikës, por edhe ndikime të tjera të jashtme në emërimin gjithësisht në zgjedhjen e drejtorëve, sepse do të jetë kryesisht faktori kyç prindërit që do të vendosë se kush do të jetë drejtori i një shkolle, sepse themi prindërit luajnë një rol shumë të rëndësishëm brenda shkollës, pasi që ata i kanë fëmijët e tyre dhe shërojnë që shkolla të ketë një standard të një cilësi shumë të lartë. Por kjo është hapi i parë me udhëzim administrativ drejt depolitizimit të shkollave tona. Hapi i dytë do të jetë edhe zgjedhja e mësimdhënësve, që do të kemi një udhëzim të ri administrativ të emërimit të mësimdhënësve, siç e kemi bërë për drejtorët që të jetë ndikimi sa më i vogël i jashtëm, ne do të gjejmë ta bëjmë edhe me mësimdhënësit pra në farë mënyre, po fillon një epokë e re e eliminimit të ndikimeve të jashtme në shkollat tona. Ka pasur ankesa konkrete edhe për ju, ministër, nga një grup i studentëve, kemi përmend edhe më herët, për çështjen e punësimit në masht. Ata kanë thënë, sipas tyre, duhet ta kesh librezën e nismës për gjetë një punë në Ministrinë e Arsimit. Mendoj që tu është bërë një zhurmë e vazhdueshme, e para që duhet të jemi shumë të qartë. Në Ministrinë e Arsimit nuk kemi asnjë të punësuar, pra ka pas angazhime me kontrata të veçanta, por nuk kemi asnjë punësuar të rregullt me në ministrisë. Dhe nëse në kuadër të ministrisë ne kemi shumë departamente, shumë drejtorë, shumë zyrtarë të lartë, nëse një nga këta drejtorë ose një nga zyrtarë të lartë mund ta gjejnë që është antar i nismës, atëherë publikisht mund marrë përgjegjësi. Do të thënë jeni i sigurt në këtë? Shumë i sigurt. Ministër, faleminderit shumë që ishit në studion tonë për këtë bashkëbisedim. Ishte kënaqësi. Ashtu kënaqësi, faleminderit shumë. Të nderuar shikues, ndoqët intervistën me ministrin e Arsimit zotin Shyqiri Bytyqi. Faleminderit për vëmendjen dhe mirëmbëjtje.